Po, unë jam, besoj me një prej protestuesve më të famshëm, sot i cili, si që thash edhe më përpara, ka zgjedhur një mënyrë shumë natyrale për të protestuar me pak ujë, me pak djathje për të pensionistët dhe dietarë. Zotëri, si quhesh? Det Frisko. Nga vini? Det Frisko vi nga Shpashi i Mirditës. Nga Mirdita? Jo, unë jam lash qyrë 25-ën, kanë përshkatu 5 vetë. Se ke marrë sot bukën, djathin dhe je ullur në kërë? Ka marrë bukën, djathin, se popër shqiptar ka vujtë për bukë, ka luftu kuna ekupatorve, edhe jena vlazën njët pa damë. Kuna ekupatorve, kuna armikut, kuna socialiste e kriminelve. Se ke protestuar? Unë protestoj se gjithë vlezit bashkë do të zbulim tokë e diramen për hajdutit, maskarallikun, djersën tonë, pare tona. Nga këtë jarë, si jeton ti? Unë jetoj se këtë printemi e në rëgjetima, 5 vetë kanë pushkatu. Një ashtë vra, kura vra, ai Zënel Kadrija më puk, këta i dek, do më rogur 1800. Jeton me pension? Unë jetoj me pension, e më ka dhënë 30 cingare për 30 ditë, shtes pensioni. Edhe ka thënë presh të desit të cofin. Qëfar pret nga kjo protest, nga partia të politike? Unë pres se kjo parti të zhduket pare, edhe komunistat me ne, jetë komunistat, njerëzit e nërën, socialistat, që jenë pa bukë me ne, i gjithë povli parë, kur në e di Ramës, kur në shtetit Ramës, kurse povli i Mirlazëme, nuk ka socialist e demokrat, të gjithë povli parë. Puna sistemit e dinamës. Okej, kje diçka? Do me thënë, qëfar pret nga partia demokratike Zotria? Nëse është kundër Edi Ramës dhe kërkon largimin e ti, do partin demokratike në pushtet, pra, si nëse mund t'ja sqarosh Zotris? Qëfar pret nga partia demokratike? Pra, kërkon që partia demokratike të vinë në pushtet? Nga partia demokratike presi, sepse partia demokratike Sali Berisha ka bëtë punë. Në shqitin 500 e punërin një gjatë privat. Në hapi vizat, me shku me punu, refugjat. Në majten atje... Tani që farë pret nga partia demokratike? Partia demokratike pret që të poshtrojmë të qeveri që ashtë pushtet dhe dalë partia demokratike, qunat e i të vim të mëne, të punojmë, të vejmë ligje, jo me vjetë, me punu me djerës, e dha me dha.